Përshëndetje miqtë Rreze Dielli, mirëmëngjes, mirë se erdhët dhe në këtë fillim dite këtu, ku jemi si gjithmonë së bashku në të njëjtin orar. Edhe sot do të jemi në transmetim direkt në hapësirat tona, duke nisur nga ky moment deri në mesditë. Sigurisht do të mundohemi që të sot t'ju ofrojmë shumë, kështu që shpresoj të qëndroni me ne. Do të nisim pjesën e parë si çdo mëngjes së bashku me gazetat kryesore, duke shfletuar faqet kulturore të tyre. E në fakt është normale që në të gjitha faqet e kulturës në shtypin e shkruar në ditën e sotme zëvend figura e madhe këngëtares Vaçezela e cila u nda nga jeta në orët e para të mëngjesit të ditës së djeshme. Në fakt dhe ne këtu në Rreze Dielli shprehim ngushëllimet për të gjithë familjarët, kolegët, artistët të cilët e kanë ndjerë gjithmonë zërin e Vaçes në skenë, do të ndjen mungesën e saj, po sigurisht që ajo ra kalon një pasuri të madhe e cila nuk do të shuhet kur dhe do të jetë gjithmonë zëri i saj në mendjet e gjithë ne shqiptarëve. Le të themi edhe një gjë shumë të rëndësishme, është vënë re që nga momenti i marrjes lajmit të hidhur, është vënë re diçka vërtet shumë e këndshme, do të thosha që të gjithë ne shqiptarët jemi bërë bashkë. Vaçezela është një arsye e madhe për të mos pasur debate kundështi. Të gjithë kemi qenë në një mendje. Ajo është zëri më përfaqësues i ne shqiptarëve dhe sigurisht që do të vazhdojmë ta kujtojmë gjithmonë. Le të fillojmë me gazetën e parë shqiptarja.com ku në faqen e kulturës ne mund të lexojmë. Vaçezela shuhet uragani i muzikës shqiptare. Lajmi për humbjen e ikonës së muzikës shqiptare Vaçezela ka prekur të gjithë shqiptarët. U nda nga jeta në moshën 75 vjeçare. Homazhet do të mbahen të shtunën në Teatrin e Operës Tiranë. Do të prehet në atë dhe. Agolli, Vaçja s'do vdes, do kthehet në flutur. Rama, landezur yllin e saj në qiellin e Shqipërisë. Gjithashtu kemi edhe një biografi të Vaçezelës, fillimet e karrierës së saj, artisti e vogël e qytetit Myzeqar. Ndërkohë vijojmë në faqen 19, kitara magjike e Vaçezelës, si ia fali këngëtarja e madhe të burgosurit politik kitarën e saj në pranverën e vitit 1962. Të burgosurit frymëzoheshin nga ylli i këngës. Gëzim Çela kishte qenë në disa burgje të Shqipërisë me atë kitarë. Në vitin 73 në revoltën e Spaçit mezi e kishte shpëtuar të burgosurit, kitarën që quhet prej të tërve si kitara e Vaçezelës. Nga Alba Maltezi na vjen një përcaktim elegancë dhe në vdekje, sigurisht kushtuar këngëtarës së madhe Vaçezela. Kemi përfunduar me gazetën shqiptarja.com, do të ndalemi tani në gazetën Shekulli. Në gazetën Shekulli lexojmë një intervistë nga Orgesa Zaimi, ja se si e takova ikonën e muzikës shqiptare. Orgesa Zaimi rrëfen takimin me Vaçezelën dhe emocionet që i dhuroi thjeshtësia e një këngëtareje me potencial të jashtëzakonshëm si Vaçja. E shohim dhe në foto. Ndërkohë që vinë momente prekse, shprehje të gjithë artistëve si Elton Deida, Besa Kokdhima, vinë ngushëllime edhe nga ambasada amerikane. Kryetari dhe ish kryetarët e kuvendit të Shqipërisë, Rama, Basha, Nishani, mesazhe ngushëllimi për artisten. Ndërkohë shohim një foto me tenorin e njohur sa i mirë Pirgu, ndërkohë dhe Aurela Gaçe na sjell foto nga takimi i saj i fundit. Pra gjithçka kushtuar Vaçezelës, nuk ngurojnë artistët deri tek njerëzit e thjeshtë shprehen për të. Kemi përfunduar dhe me faqet e kulturës të gazetës Shekulli, do të ndalemi tani në gazetën e përditshme Panorama. Në gazetën Panorama lexojmë: Dublimi i këngëve së Vaçes më hapi shumë dyer. Këngëtarja tregon për interpretimin e parë me artisten. Me faret e laze, nuk ishte e shoqërueshme me këngëtarët. Merrej vetëm me punë. Me faret e laze ishte vetëm 18 vjeç kur dubloi për herë të parë në këngë Vaçezelën. Dhe sigurisht ajo ka shprehur dhe në intervistat e saj në ditën e djeshme që i ka një borxh të madh Vaçes pasi kjo i hapi një rrugë të madhe në fushën e muzikës. Vaçja ishte e parapëlqyera e kompozitorëve, ndërkohë që dhe imazhi i Vaçezelës jashtë Shqipërisë është shprehur dhe në televizionet e njohura siç është Rai në një nga kuicet e famshme të drejtuar nga Mike Bongiorno, zinte vende emri i Vaçezelës si një nga personazhet që mund të këndonte më mirë se të gjithë këngëtarët e shteteve të tjera këngët e këngëtareve të njohura italiane.
Shuhet vaçja, plotësohet amaneti. Homazhet e organizuara nga Ministria e Kulturës zhvillohen nesër në skenën e teatrit të operës dhe të baletit, dëshira e fundit e këngëtares, më ktheni në shtëpi. Homazhet do të bëhen në skenën e teatrit kombëtar të operës dhe të baletit. Vijojmë në faqen tjetër. Vaçezela nga Lushnja në Tiranë, si u zbulua talenti. Kërkojnë që banesa të kthehet në muze për të gjithë adhuruesit. Të afërmit tregojnë vitet e para të këngëtares së famshme. Dritoroa Golli shprehet, poetët dridheshin përpara vaçes. Juliana Jorganxhi, vaçes bënte kompromis as me kompozitor të njohur. Kujton autoria e teksteve të shumë këngëve të Vaçezelës. I burgosuri politik si e ruaj kitarën e vaçes nga viti 1961, rrëfehet për njohjen që në fëmijëri me këngëtaren. Gëzim Çela, masolli Kurisha në burg, i mbijetoi dhe për ndjekjes së gardianëve të spaçit. Shohim dhe në foto interpretimin e fundit në skenë të këngëtares Vaçezela me valsin e lumturisë në festivalin e vitit 1987 në Radio Televizionin Shqiptar. Kemi përfunduar dhe me gazetën Panorama, do të ndalemi tani në gazetën e fundit në gazetën Shqip. Në gazetën Shqip, lexojmë, shuhet legjenda e muzikës shqiptare, ndahet nga jeta artistja e madhe Vaçezela. Sot, trupi i saj pa jetë mbërrin në Shqipëri për të prehur përgjithmonë në vendin që e deshi aq shumë. Zëri I artit Shqipërisë, ikona e shenjtë e këngës shqiptare, mbretëresha e këngës shqiptare janë vetëm disa nga cilësimet që ka dhënë kritika për Vaçezelën. Vaçja është shprehur në intervistën e fundit që ka dhënë për emisionin ekskluziv për herë të parë në skenë më lyen këmbët në shkumës. Ndërkohë, kryebashkiaku Tushe, shtëpia e Vaçes muze. Shtëpia e Vaçezelës ndodhet në qendër të qytetit të Lushnjës dhe prej dekadash aty nuk ka banuar njerëj. Ndërkohë, na vinë ngushëllime nga personazhe të njohur si nga vetë kryeministri Rama, ministra e Kulturës Mirela Kumbaro, Imva Mula, Gim Krajka, Sherif Merdani, ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Hashim Thaçi, Dritoroa Golli e shumë të tjerë. Ndërkohë që të gjithë kolegët dhe ata që e njihnin në aspektin profesional janë shprehur që kërkesat e Vaçes në rrafshin muzikor ishin estetikisht të pakontestueshme, shprehet kompozitori Limos Dizdari, për Avni Mulën ajo kishte një inteligjencë natyrale. Dhe një shkrim nga Oliverta Lila, Vaçezela shuhet ëndra për rikthim. Mirë, miqtë të Rreze Dielli, këto kanë qënë dhe ajo çka mundëm të lexonim nga faqet e kulturës së ditës sotme. Besoj që ju do t'jeni vetë të ajurnuar me gjithçka që ne ju referuam. Besoj që çdo gjë sot ishte zgjeruar dhe në qendër kishte të madhen Vaçezela. Ndërkohë, le të kalojmë tani në një tjetër moment këtu në hapësirën tonë të parë, le të përqendrojmë vëmendjen tek almanaku I ditës për të parë se çfarë përfaqëson data e sotme. E ndjekim së bashku. Shtatë Shkurt 2014, Dielli ka lindur në orën 6:46 minuta dhe do të perëndoj në orën 17:04 minuta. Kozjatja ditore do të jetë 10:18 minuta e 25 sekonda. Ibrahim Kodra ishte piktor shqiptar me famë dokumentare. Kodra lindi në Ishëm më 22 prill të vitit 1918. Më pas jetën e ka kaluar në Tiranë në konviktin e shkollës Naim Frashëri. Dhe më pas largohet nga Shqipëria përgjithmonë me një bursë studimi nga oborin mbretëror për në Akademinë e Arteve të Bukura në Rom. Ibrahim Kodra ka lënë pas rreth 6000 vepra të shpëndara nga muze privat, koleksionist dhe vetëm 2000 prej tyre janë të regjistruara dhe të dokumentuara. Disa nga ekspozitat e tij më të njohura janë ekspozitë kolektive në Paradise me Picasso, Dali, Mata e të tjerë.
Charles Dickens ka qenë shkrimtar anglez I lindur në Portsmouth. Realizmin angli fillon me Charles Dickens dhe romanin social që lëvroi ai. Karakteristike veçante këtij autori është se gati të gjithë veprat e tij kanë tituj emrat fëmijësh dhe personazhe kryesisht fëmijë, dhe kjo për arsye se ai pati një fëmijëri të vështirë. Disa nga veprat e tij më të njohura janë David Copperfield, Oliver Twist e të tjerë. Vasco Rossi, I njohur ndryshe me epitetin Blasco, është një nga këngëtarët dhe tekstshkruesit më të njohur italian. Gjatë karrierës së tij, ai ka publikuar rreth 25 albume. Është një nga kantautorët me më shumë famë dhe sukses. Eksperjenca që ndryshon rënjësisht karrierën e tij është pjesëmarrja në festivalin e Sanremos. Pavarësisht se festivali I muzikës italiane nuk hynte në stilin e rockerit, ai shfrytëzoi rritjen e tij artistike duke u bërë pjesëmarrës në këtë festival. Disa nga albumet e tij më të njohura janë Siamo solo noi, Vado al massimo, Liberi liberi e të tjerë. Ndërkohë një nga këngët hit të Vasco Rossit është edhe Siamo soli. Ashton Kutcher është aktori I njohur amerikan. Ai ka luajtur në mjaft filma të rëndësishëm hollywoodian, si Valentine's Day, Dude, Where Is My Car, Cheaper by the Dozen e të tjerë. Gjithashtu, aktori ka qenë prej vitesh I martuar me aktoren e njohur Demi Moore, por çifti është ndarë dhe aktualisht Ashton është në një lidhje me aktoren Mila Kunis. Fjala e urtë: po nuk e njohë I dhërimin, nuk do ta kuptosh dhe gëzimin. Kuriozitet. Në YouTube është publikuar një video simpatike që tregon një vajzë të vogël e cila sheh për herë të parë shiun. Pikat e shiut e kanë gëzuar aq shumë vogëlushen saqë gjatë gjithë kohës ajo ka qeshur dhe është argëtuar duke qëndruar në shi dhe duke përpjekur të prek pikat e shiut. Përjetimi për herë të parë I gjërave nga vogëlushët tan ndihmon që t'i hapim syt ndaj mrekullive të jetës, buzëqeshja e parë, ecja e parë, madje edhe shiu I parë. Kjo video na tregon se sa të çmuara janë këto momente. Kolet, kalojmë tani në momentin e fundit të hapësirës tonë të parë, siç është dhe parashikimi I fatit. Besoj të gjithë të interesuarit tani janë të gozhduar për para ekranit për të dëgjuar parashikimin e fatit sipas shenjës horoskopit që I përkasin. E ne do ta plotësojmë këtë dëshirë më njëherë duke filluar me shenjën e parë, me Dashin. Për të lindurit në shenjën e Dashit, në ditën e sotme mund të themi që planeti Venus do kujdeset shumë sot për jetën tuaj në çift dhe do t'ju nxjistë të tregoheni të kujdesshëm edhe të matur. Do t'i shprehni edhe më tepër dëshirat që keni ndaj partnerit tuaj. Beqarët do të njihen me persona të rinj dhe do pranojnë të dalin me ta vetëm për vetëm. Në planin financiar do merreni shumë me menaxhimin e të ardhurave dhe do mundoheni ta stabilizoni situatën tuaj. Kalojmë tek Demi. Do flisni më hapur me partnerin tuaj gjatë kësaj dite dhe do bashkëpunoni që ta riktheni klimën harmonike në çift. Përsa I përket beqarve, një njohje e fundit mund të shndërrohet në diçka më tepër. Pritet që statusi juaj të ndryshojë shumë shpejt. Në planin financiar do të keni shumë probleme në qoftë se nuk do dini që të frenoni të ardhurat tuaja. Mos druani që të kërkoni edhe ndihmë. Kalojmë tek binjakët. Marrëdhënia në çift do ketë shumë përmirësime gjatë kësaj dite. Mjafton të keni komunikim dhe bashkëpunim dhe lidhja juaj do përforcohet. Beqarët, më mirë të mos fillojnë aventura kalimtare sepse do të pendohen shpejt. Financat nuk do jenë në gjendjen në më të mirë të tyre, kështu që nuk është koha për të bërë investime të pamenduara. Gaforia. Do refuzoni kategorikisht të bëni lëshime në jetën tuaj në çift sot dhe debatet me partnerin mund të jenë të forta. Kujdes sepse situata mund t'ju dalë nga kontrolli. Beqarët do ndjehen mirë kështu siç janë dhe nuk do parapëlqejnë as të dalin nëpër takime, jo më të krijojnë lidhje. Dielli do të favorizojë ekuilibrin tuaj financiar dhe kështu do të jeni disi më të qetë në këtë sektor. Luani. Ditë përgjithsisht e bukur kjo e sotmja për të dashuruarit. Do flisni me qetësi me partnerin dhe në disa momente do kujtoni dhe kohët e bukura që keni kaluar bashkë. Emocionet kështu do t'ju pushtojnë. Beqarët do takojnë rastësisht me njerëz dhe do të kenë strategji shumë të mirë për t'i joshur ata. Financat nuk do të jenë në gjendjen më të mirë për të kryer shpenzime kuturu, kështu që kujdes. Virgjëresha,
Zemra juaj do rrash shumë fort gjatë kësaj dite dhe as vetë nuk do ta kuptoni se si situata do t'ju ndryshojë rënjësisht nga disa ditë më parë. Partneri do mendoj për çdo detaj dhe do t'ju bëj të lumtur sot. Beqarët do kenë vetëm mundësi për flirte dhe aventura kalimtare. Në planin financiar, planeti Mërkur do t'ju japë ide të mira si të përmirësoni sa më shpejt gjendjen tuaj të parave. Peshorja, do jeni të vendosur të ndryshoni rutinën e jetës suaj në çift sot dhe do t'ja dilni mban me sukses. Partneri gjithashtu do jap kontributin e tij. Beqarët nuk do kënaqen me personat që do takojnë sepse për ta nuk i plotësojnë të gjitha kushtet. Në planin financiar nuk priten probleme serioze, megjithatë mirë është të vazhdoni të shpenzoni me shumë kujdes. Akrepi. Do mbylleni në vetvete gjatë kësaj dite dhe do të qëndroni larg partnerit. Nga ana tjetër, atij nuk do t'i vijë as pak mirë dhe ka mundësi të shohë diku tjetër. Nëse ju tradhton, mos e fajsoni, e keni fajin vet. Beqarët nuk do jenë as pak me fat dhe të mbeten sërish vetëm edhe sot. Financat nuk do t'i menaxhoni me maturi dhe nga momenti në moment mund të lindin vështirësi të mëdha. Kalojmë tek shigjetari. Më në fund do pajtoheni me partnerin tuaj sot dhe dita do të jetë më pozitive. Mos prisni që pasioni të ndizet me njëherë, por kënaqeni me një komunikim të mirë. Beqarët do kenë një ditë me diell dhe të mbushur me takime. Shfrytëzojeni sa të mundni, por mos merrni vendime të nxituara. Në planin financiar do të tregoheni të pakujdesshëm dhe kështu mund të keni vështirësi. Britësjapi. Asnjë planet nuk do mund të prish harmoninë dhe mirëqenien e jetës tuaj në çift gjatë kësaj dite. Ju dhe partneri do jeni të pandashëm dhe do dashuroheni si në kohët kur jeni njohur. Beqarët do kenë vetëm takime me miqtë dhe asgjë më tepër se kaq. Në planin financiar nuk duhen kryer investime të mëdha pa qenë të sigurt se situata do të jetë e qëndrueshme. Ujori. Mundohuni të zgjidhni sa më parë problemet në çift, sepse po i lat ato pas dore, situata mund t'ju dalë tërësisht jashtë kontrollit dhe nuk do të bëni dot më asgjë. Beqarët ka gjasa të realizojnë takimin vendimtar i cili mund t'u ndryshojë të ardhmen njëherë përgjithmonë. Financat nuk do jenë as shumë të mira, por dhe as problematike. Mundohuni të paktën të ruani këtë qëndrueshmëri. Peshqit. Do ta kundështoni për gjithçka partnerin tuaj sot dhe nuk do të preferoni kurse si që të bëhet ajo që ai dëshiron. Po vazhduat në këtë rrugë nuk keni për të shkuar askund. Beqarët duhet të mendohen mirë para se të hedhin çdo hap sepse mund të pendohen më vonë. Për sa i përket financave, ky sektor fatmirësisht do të fillojë të përmirësohet. Kjo fal kujdesit që keni treguar në gjithë këtë kohë. Ky ka qenë dhe parashikimi i fatit dhe pjesa përmbyllëse e hapësirës tonë të parë këtu në Rreze Dielli.